Letërsia klasike në Radio Ngjallja. Vëllezrit Karamazov, vëllimi i dytë. Nga arkivoli i filloi të dilte dukshëm pak e nga pak. Era e rande e kalbëzimit që sa vinte e shtoi dhe rreth orës 3 të pasdites, tashmë ndihej fare qartë. Prej shumë kohësh madje as nuk mbaj mend. Një tundim i tillë në të shkuarën e manastirit ton. Një tundim i shfrenuar deri në një shkallë të tillë gati të pamundur siç u vure, edhe midis vetmurgjve, më njëherë pas kësaj ngjarjeje. Më vonë, pas shumë vitesh, murgj të mençur duke kujtuar me hollësi atë ditë, habiteshin dhe tmerroheshin. Si mundi të arrinte tundimi deri në ato përmasa? Edhe më parë kishte ndodhur të vdisnin murgj besimtar shumë të ndershëm, devotshmërinë të cilëve e njihnin të gjithë, megjithatë, edhe nga arkivolet e tyre të përvuajtur dilte era e kalbëzimit, natyrshëm si nga të gjithë të vdekurit e zakonshëm. Por asnjëherë kjo dukuri nuk kishte pasur një efekt të tillë, madje as shqetësimin më të vogël. Kishte pasur edhe raste që në lashtësi të cilat kujtoheshin deri më sot në manastir, sipas gojdhënave, kufoma e disa prej murgjve nuk i nënshtroi kalbëzimit, gjë që kishte lënë mbresa prekse dhe disi misterioze tek vëllazëria dhe ishte ruajtur në kujtesën e tyre si diçka e madhërishme, e bukur, si një premtim solemn për lavdia akoma më të madhe nga varret e tyre në të ardhmen. Nëse me vullnetin e Zotit do të vinte ajo kohë. Në një nga këto gojdhëna flitej për kallogjerin Jov, i cili kishte jetuar 105 vjet, një kreshmëtar i madh, njeri i pa fjalë i cili ishte shfaqur prej shumë kohësh në 10 vjeçarët e parë të këtij shekulli. Varrin e tij u tregonin me një respekt të veçantë të gjithë besimtarëve që vinin për herë të parë, duke u folur disi në mënyrë misterioze për ca shpresa të mëdha. Ishte pikërisht varri mbi të cilin atë pajizi e gjeti të ulur Eliošën. Përveç atij, kallogjeri të vdekur prej shumë kohësh ishte akoma i gjallë kujtimi i një kallogjeri tjetër, Varsonovit, i cili ishte shfaqur relativisht vonë. Pikërisht nga ai e kishte marr gradën e kallogjerit dhe atë zosima dhe që të gjithë besimtarët që vinin në manastir, kur ai ishte gjallë, e quanin shenjt. Pra, ata sipas gojdhënës dukeshin si të gjallë në arkivolet e tyre dhe ishin varrosur me trupin fare të pakalbzuar, madje fytyrat e tyre sikur shkëlqenin më shumë në arkivol. Disa kujtonin, madje ngulnin këmbë, se kufomat të tyre binin erë të mirë, por pavarësisht nga këto kujtime sugestionuese, gjithsesi ishte e vështirë të shpjegoi shkaku i vërtet i kësaj dukurie kaq absurde e kaq indinjuese tek arkivoli i kallogjerit Zosima. Për sa i përket mendimit tim personal, mendoj se aty u mblodhen edhe shumë gjëra të tjera. Shumë shkaqe të ndryshme që u shfaqen njëkohësisht. Një nga ato, për shembull, ishte armiqësia e vjetër e rrënjosur ndaj kallogjerisë si një dukuri e re o gurzez që fshihej thellë në mendjen e mjaft murgjëve të manastirit. Përveç kësaj, më e rëndësishme ishte zilia për shenjtërinë të ndjerit, që tashmë sikur ishte pranuar që kur ishte gjallë dhe që nuk mund të kundërshtoi kursasi. Kallogjeri i ndjer kishte tërhequr pas vetes shumë njerëz, jo aq me mrekullitë se sa me dashurinë e tij, dhe kishte ngritur rreth vetes një botë të re të dashurish, por njëkohësisht kishte bërë dhe shumë ziliqar, madje armiq të egër, të hapur e të fshehtë, jo vetëm në manastir, por edhe në botën mundane. Askujt nuk i kishte bërë dëm. Po për shembull, e pse ato e quajnë të shenjtë? Një pyetje e tillë, duke u përsëritur vazhdimisht, kishte ngjallur një mal të tërë ligësie të pakufishme. Ja përse mendoj unë, shumë njerëz kur dëgjuan për erën e kalbëzimit nga trupi i tij në një kohë kaq të shkurtër, sepse s'kishte kaluar akoma asnjë ditë nga vdekja, u gëzuan pa mas. Nga ana tjetër, disa nga besnikët e tij, të cilët e kishin nderuar deri tani, u ndjen të fyer e të poshtëruar nga kjo ngjarje. Rrjedha e ngjarjes vijoi si më poshtë. Sapo filloi kalbëzimi, vetëm nga pamja e murgjve që hynin në qelën e të ndjerit, mund të kuptoje se përse vinin ata. Hynte njëri, qëndronte pak dhe dilte për t'u përforcuar lajmin turmës që priste për jashta.
disa prej atyre që prisnin, tundnin kokën të hidhëruar. Por të tjerët, as nuk donin të fshihnin gëzimin që shkëlqente në shikimet e tyre të liga, dhe askush nuk i qortonte, askush nuk e ngrinte zërin, gjë që ishte e habitshme, sepse besnikët e kallogjerit të ndjerë përbënin shumice në manastir. Por këtë herë, ndoshta vetë Zoti kishte lejuar që pakica të ishte e fituar përkohësisht. Shumë shpejt filluan të shfaqeshin në qelë kureshtar dhe nga shoqëria mondane, vizitor të arsimuar e të kulturuar, nga njerëzit e thjesht, ishin të pakët ata që unin brënda, megjithse tek porta e oshënarisë ishte mbledhur një turme madhe. Është e sigur që pikërisht pas orës 3, fluksi i vizitorve mondan u shtua shumë, si pasoj e lajmi të ndues. Edhe ata që s'do të kishin ardhur fare aty, që s'kishin ndërmend të vinin, tani erdhën enkas. Madje kishte midis tyre edhe personalitete me grada të rëndësishme. Ndërkaq shërbesat në dukje vazhdonin normalisht. Atë pajisi me zë të qartë e të fortë, me një shprehje të rrept në fytyrë, lexonte pjesë nga ungjilli, sikur të mos vinte re asgjë nga çfarë po ndodhte, megjithse prej kohësh i kishte rënë në sy diçka e pazakontë. Por më në fund, edhe tek ai arritën zërat, në fillim të qetë, por që dal nga dal vinin duke u forcuar e duke u gjallëruar. E po gjyqi qillor nuk është se i njerëzor, dëgjoi papritur atë pajisi. Këtë e tha para të gjithëve një person mondan, një nënpunës nga qyteti, në moshë të thyer, dhe me sa e njihnin besimtari fort, por ai guxoi të thoshte me zë atë që tashmë prej kohësh, murgjrit i pëshprisni në vesh njëri tjetrit. Ata kishin kohë që i thoshin ato fjalë të pashpresa, por me keqe ishte se çdo minutë që kalonte, ato merrnin një nuancë të fortë solemniteti. Shumë shpejt, filloi të cënohet edhe ceremonia, madje të gjithë sikur i jepnin të drejtë vetes ta prishnin ata. Po pse duhet të ndodhte kjo, thoshin disa nga murgjit, fillimisht me keqardhje. Trupin se kishte të madh, i dobët, kocke lëkur ishte bërë, si mund të dilte ajo erë? Do me thënë, vetë Zoti donte ta tregonte, shtonin me nxitim të tjerët, dhe mendimi i tyre pranohej me njëherë, sepse thoshin që edhe po të dilte era e kalbëzimit si nga çdo i vdekur tjetër i zakonshëm mëkatar, gjithsesi, kjo do të ndodhte më vonë, jo me kaq shpejtësi, të paktën pas 24 orësh, ndërsa ky vërtet na habiti. Pra këtu ishte gishti i qëllimshëm i Zotit. Donte të jepte Zoti një shenjë. Ky gjykim i habiti të gjithë pa mas. Atë Josifi, prifti murg i but, që e kishte dashur shumë të ndjerin, deshit i kundështonte disa goj prishur duke thënë se nuk ndodhë gjithmonë kështu. Dhe se nuk është dogmë ortodoksisë, kjo dukurim bi domosdoshmërinë e kalbëzimit të trupave të besimtarve të ndershëm. Madje edhe në vendet më ortodokse, për shembull, në Athon, nuk shqetësohet njeri për erën e kalbëzimit dhe nuk është mos kalbëzimi i trupit shenja kryesore e lavdisë të shpëtuarve, por ngjyra e kockave të tyre. Kur trupat e tyre qëndrojnë për shumë vjet në dhe, madje edhe pasi kalbëzohen, nëse kockat marrin ngjyrë të verdhë si dylli, kjo është shenjë që Zoti e ka bërë të famshëm besimtarin e ndershëm pas vdekjes. Në të kundërtën, nëse kocka do të nxihen, do të thotë se i ndjeri nuk ka qenë i denjë për lëvdinë e Zotit. Ja pra se si ruhet ortodoksia që në lashtësi e pacënuar dhe e pastër në Athon, në atë vend të madhërisëm, përfundoi atë Josifi. Por fjalët e atit të urt u përcollën ftohtë, madje hasën në një kundërshtim qesharak. Kjo është shkencë, dukuri e re, si avlenta dëgjosh, vendosën me vete murgjit. Ne shkojmë me rregullat e vjetra. Sa gjëra të reja dalin tani? Mos vallë duhet të imitojmë të gjitha shtonin të tjerët? Kemi pasur edhe ne plot shenjtorë që zbien më poshtë se ky i tyre. Ata janë nën Turqin, i kanë harruar të gjitha. Edhe ortodoksin tashmë e shohin turbull, madje s'kan as këmbana. Shtonin ata me qesharakët. Atë Josifi u largua i brengosur. Edhe për faktin se nuk e kishte shprehur fort bindshëm mendimin e vet, madje sikur as vet nuk besonte shumë në ato që tha. Ai e kuptoi me shqetësim se diçka shumë e pakëndshme po fillonte. Madje po ngrinte kokë mosbindja. Pak e nga pak, pasat Josifit, heshtën të gjithë zërat e arsyeshëm.
Puna shkoi deri aty sa që të gjithë ata që e kishin dashur të ndjerin kallogjer dhe e kishin pranuar me prunjësi vendosjen e kallogjerisë, papritmas u ndjen shumë të friksuar dhe kur takoheshin me njëri tjetrin, shikoheshin me sy të ndrojtur. Armiqtë e kallogjerisë, të kësaj dukurie të re, ngritën kokën me krenari. Nga Advar Sonofi jo vetëm që spati erë kalbzimi, por vinte erë mirë, kujtonin ata me ligësi. Dhe këtë nuk e meritoi nga kallogjeria, por nga që ai vetë ishte besimtar i ndershëm. Shumë shpejt pas kësaj, në adresë të kallogjerit, filluan të shmë jo vetëm qortime, por edhe akuza. Nuk ishin të drejta mësimet e tij. Na mësonte se jeta është një gëzim i madh dhe jo një bindje e dhimbshme. Thoshte njëri nga më të parësyeshmit. Ishte një besimtar i modës, nuk e pranonte zjarrin e vërtet në ferr. Shtonin të tjerët akoma më të shfrenuar në gjykimin e tyre. Nuk mbante kreshëm të rrept, hante dhe ëmbëlsira, çajin e shoqëronte me reçel vishnje, i pëlqente shumë reçeli, ja dërgonin në zonjat. Edhe këto mund të dëgjoje nga disa ziliqar. Si shumë ka pardisa i kujtonin me egërsia ta më të ligjt. E mbante veten për shenjtor. Njerëzit binin gjunjë para ti. A i abuzonte me fshehtësin e rëfimit, shtonin duke përshpëritur ligësisht kundështarët më të egër të kallogjerisë, madje edhe murgjve më të vjetër, edhe më të rrept në besimin e tyre, kreshmëtarve të vërtet, që kishin heshtur. Kur ishte gjallë, kallogjeri i ndjerë, tani, pa pritmas, u ishte zgjidhur gjua, gjë që ishte shumë e rrezikshme, sepse fjalët e tyre ndikonin shumë tek murgjit e rinj e ndet të pavendosur. I dëgjoj të gjitha këto edhe murgu i Obdorskit nga Silvestri i Shenjt, pshërtin të thell dhe tund të kokën. E po, si që duket, atë Feraponti kishte të drejt, dje në gjykimin e vetë. Mendoja i me vete dhe pikërish në të qast, pa pritmas u shfaq vetë atë Feraponti si për të përkeqësuar tronditjen. Ndoqët, vëllezrit Karamazov në letërsin klasike në Radio Ngjallja.